Për shkak të mungesës së transparencës, mbledhjes por jo shpërndarjes së të ardhurave nga agjencitë që menaxhojnë të drejtat e autorit, artistët prej kohësh janë ankuar. Duke dashur të bëjë disa ndryshime ligjore të kërkuara nga BE, Ministria e Kulturës ka nisur dëgjesat publike për të përmirësuar me këtë rast edhe vakumet, duke rrudhur deri edhe shpenzimet e fryra të agjencive. Ne jemi që të kthehemi në gjendjen fillestare, sepse Suada nuk është gjë tjetër vetëm një mbivendosje, në një kohë që ti merr 280 milion sa ka marrë ai, edhe ne na jep 8 milion, smundia piro Milkanit 7000 lekë vjetra në vit. Shkaterroheni këtë Suad, se kjo nuk ka asnjë produkt. Janë disa grupe, janë disa shoqata, krijohet një krye shoqat, domethënë është tamam organizimi i centralizuar komunist. Kineastët kërkuan edhe shkrirën e Sportelit Unik Suada si mbivendosje ose kalimin e saj në varësi të ministrisë ose tatimeve. Një herësh edhe shkrirën e Këshillit Kombëtar të së drejtës së autorit si jo profesional, por ministria nuk ra dakord për asnjërin. Sporteli Unik i të drejtës së autorit është në fakt një kanal dhe një filtër i cili ne besojmë se duhet të vazhdoj të ekzistoj. Ju e mendoni këtë proces si disa fëmijë të cilët duhet merren prej dore prej shtetit. Shteti i jep mundësinë, i jep kuadrin ligjor që të operojnë. Nuk ka tagër Ministria e Kulturës që të operojë si gjykatë ose si prokurori mes jush. Kërkesat e kineastëve shbëjnë një pjesë të madhe të ligjit të ri, pasi një herësh duan edhe rrëzimin e ndarjes së përqindjeve mes autorëve të ndryshme të të njëjtit produkt. Aktorët nuk ka pse të kenë të ardhura nga filmi që kanë luetur, sepse ata quhen krijues, po quhen ekzekutues. Performuesit, aktorët kanë të drejtën që të jenë të përfaqësuar nga një agjenci, po kjo është e vërtetë. Vazhdojmë të shprehemi që është KKD-ja ajo që mund të sjellë mbi palët propozim tjetër dhe po njësoj nuk u bë, sepse nuk bëhet kjo dhe më pas e gjitha kjo t'i kthehet po njësoj mbrapsh Ministrisë së Kulturës, sikur është ajo e cila po vendos ngërçin për mos shpërndarjen, unë këtë nuk e shikoj të moralshëm. Ministria do të kesë një takim të tretë para ndryshimeve ligjore. Në dy të paret, mes palëve nuk është rënë dakord.